Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Promoplast. Dyerdhe dritare PVC me kualitet të lartë, të cila ndalojnë zhurmën dhe ruajnë temperaturën konstante. Hapja dhe mbyllja në mënyrë perfekte. Roletat aluminit me ngjyra të ndryshme, të cilat mund të hapen dhe të mbyllen me një pull të vetme dhe pa zhurm. Xham i cili të ngrohë shtëpinë dhe nuk lëtoft ftoftin të depërtoj në ambientin tuaj. Ne prodhojmë ngrohtësi. Promoplast. Shikues të nderuar, po e vazhdojmë bisedën tash mas anekdotave me profesor Asfet Mustafën, njëherë edhe kryetar i ansamblit në përgjithësi Kastrioti, gjitha seksioneve, grupit folklorike, tash do të na shpjegon. Mirë se erdhe prof në misionin tonë. Mirë se ju qej, e faleminderit për ftesën edhe hapësirën që i po jep një ansamblit tonë. E meritojnë ta edhe ma shumë, po na po mundohemi me i nderue edhe me i, jo me i qitë në pas se këta kanë qitë vetën mëtën në publik, po spokon me dio me konfjallën, po na tregon pak zanafila e ansamblit Kastrioti në vitet e hershme. Edhe vazhdimisht të kënjela në pika shkurta. Po, ansambli Kastriotët është ansambli cili fillimisht është themelu në vitin 1967. Bravo. Dhe me thonë, prej asaj kohë deri sot neve në apjen me festu 55 vjetë. 55 vjetorin e ansamblit, si vjetë, edhe iniciativa ka qenë e dashamirëve të artit, e maraklive të muzikës, e intelektualve të kohës, të cilët janë mbledh edhe kanë vendosë që me themelu një ansambl, një shoqëri kulturo-artistike, atëherë kulturore, është quajtur, po kulturo-artistike, e cila ka qenë në vigjilje të përvjetorit të Gjergj Kastriotit Skënderbeu. Atëherë më duket se ka qenë 500 vjetori. Prandaj edhe është inicu mirë po jo në mënyrë direkte për të quajtë ansambli Kastriotët. Me sa di unë, me sa kam lexu se ansambli është më i moqëm se unë, edhe me sa më kanë tregu ma të moqëmit e ansamblit, kanë qenë propozu disa emra për të emërtu ansamblin, në një mënyrë ka fitu ma shumë për krahje emri Kastriotët. Në ndërko është ndërhy me qenë Kastrioti, mirë po Kastrioti në atë ko, në dy gjusi në asaj kove që është dashtë pa tjetër për përdor, ka asocu me në gjuhën sërbe Kastrioti, do me thonë shumës Kastriotet. Kastrioti. Kastrioti. Aha, aha, aha. Edhe kanë... A më në Shqip ka reflektu njëjs? Njëjs, po. Kastrioti. E ne... Ne, po them, ansambli, dashamirë të ansamblit, ata intelektual të kohës kanë insistu me këmëngullje që mos më uquit Kastrioti, që ajo më u kuptu edhe në dy gjusi, po me qenë Kastriotët. E me reflektu edhe Shqipë edhe Shoms. Shoms, si familje, edhe me u ditë se për çka është Kastriotët, me ditë se familja e kujtë është, kush janë Kastriotët, edhe çka përfatsojnë Kastriotët, gjithmonë. Edhe kjo emën nga kam bitë prej 1957. Emën i madhë në atë kohë, edhe kohë e fështira, kohë e fështira në atë kohë. Shumë e vërtet. Por me emnue një ansambl apo një dishka në këtë emën. Tash ne ju spjegojmë gjeneratave të reja, ju tregojmë se sa e fështirë ka qenë me mbajtë bajrakun ku që zinë atë kohë. Sa e fështirë ka qenë me deportu fjala intelektuale edhe fjala e urte e odës. Bravo. Në atë kohë, sa vështirësi ka pas me shprejh mendimin e lirë, që sot nështë edhe është të i kalu, ajo në një farë mënyre, mos të më rinja është e shkelqyshme, mirë po gjithmonë do të me insistu që përmes këtyne emisioneve, përmes
ligjëratave të ndryshme, takimeve, mledhive, organizime kulturore, mjo prezentuar i njës atë kultur të asaj kohë që është shpërnda pikrisht për institucionit Odës, fjallin e urt, fjallin e meshme, fjallin e kujdeshme, edhe patriotizmin, sigurisht. Shumë e vërtet. Pa i pengu të tjerve, jo në formën... Jo, në drejtën tonë. Në drejtën tonë, sigurisht, gjithmonë. Në drejtën e cenume, po s'paku mu prezentu edhe historia dhe kultura, diçka. Na shpesheri, më sta marrë fjallin të lutëm dheri, trive i thujna, këna knu me dy qefe, për qef edhe për i nauti. Në të kuptim, në këtu për qef tonin, po edhe për i notin dikuj tjetër. Në të kuptim, edhe kultura që ashtu është zhvillue, gjeneratat. Punë e kastriotve njifet në gjitha trojet shqiptare të asoj kohë, zbulimi talenteve, sidomos talenteve, karakteristik festivali që mbajt në Ferizaj, në emën të kastriotve. Po, ansambli kastriotet, sa po i themelum në atë kohë, dhe me thonë, bjen që mas 5-6 vjetës e ka inisu edhe festivalin e madhë, festivalin e mirë njoftën, që quëtë Festivali Kosovarja Këndon, i interpretimit kongës populore. Po jo vetëm festivali, po themë të ju falenderu intelektualve të kohës, atë gjenerat të asaj kohë, të cilët me këmë ngullje janë mundu me paracitë nivelin kulturorë, tonin, jo vetëm festivalin, në atë ko është inisu edhe festivali i dramës, i teatrit në Ferizaj, edhe a i ka bo buj si festival, dhe me thonë kam ledhë gjithë aktorët edhe teatrit amatorët asaj kohë që kanë qenë në për qytete dhe vendet të ndryshme në atë ko, ku janë organizu shëshërit kulturore, edhe kanë majtë me një muj shfaqja në Ferizaj. Për e aty në shfaqev ka pasë dhe shfaqev me karakter patriotik, kulturor patriotik, edhe sigurisht që... Edhe garus, sigurisht edhe Kosovarja Këndon ka qenë festival që fillimisht ka mblidh shoqëri kulturore, jo vetëm soliste, po shoqëri me fillim. Shoqërit kulturore artistike kanë arë në Ferizaj, kanë prezentu solistet e veta matë mirat. Bravo. Nga kemi posë rrasë 73 me morë pjesë ashtë. Pikesh në qovë se ju keni me shregu në i kujtim prej atër kishit bo mirë që në me shtina kivën tonë dhe me përdojrë. Zdosh është një kultura artistike cilë e kanë posë ftesën me shku, ka shku me orkestrën e vetë popullor me i përcjellë sa ja ka caktu e kohën me mu prezentu një solistët e vetë. Me solistët 73-ën. Shumë e vërtetë. Këtë dëshmitari gjallë, mështë që e këna përjetu, po ka zbulu dhe talente shumë të mira festivali Kosovarja. Ka zgjatë disa ditë e mandej në ditën finale, solistet më të mira që janë në zgjedh, i ka përcjell ansambli Kastriot. Vetëm më starrojmë, në finale, me sa dion. Mas pjesëmarrje dhe me shoqni, ka orë në pyetje tani, e ka morë orkestri i radio televizionit Prishtinës. Po, me në krye zëtë Isak Muqovë. Pas taj të në kanorë dhe kanë morë bars orkestri Ferizajve. Po, Ferizajas të kanë përcjellë kështë. Po, shumë talente kanë dollë aty. Kanë dollë Gjevajire Nëzire e para me qifteli nga e Cërnicës Gjilonit. E para soliste folklor me knu edhe me përcjellë vetën me qifteli. Soliste e ka pas përmblidhë gjitha shpërblimet. Tjurijës, i la me ndurë thotë. Ju pësa është e unës tonë, po që është tokon realitet. Shumë, në Kosovara të ndonë kanë defilu shumë se liste prej të nënve, prej të në zonave, të ishë Jugoslavijës banume me Shqiptarë, po, dhe ka posë, bile, mështë themë nështë, po thuj se të gjitha solistet që sot njihen se i kanë prije stradës të Kosovare, dhe matë mirat solistet që janë të njoftëra në stradë të fillu, edhe Shkurt e Fejza, Shurit e Belumi, Rëzija, Osmanë, edhe maherët, mandej për të krenu e kemi edhe solistën tonë, që është Fetija prezente këtu. Apo, ajde një dojë të kike për Fetijen, falimderit. Fetija është një prej solisteve e cila në mënyrën matë mirë e ka prezentu edhe ansamblin Kastriotët, po edhe vetën në festivalet të tjera.
Bravo. Që kanë qenë në revija i Vllogoftit. Po, revista e folklorit burimor. Po, revista e folklorit burimor në Drenas, Drenas tash. Atër, ish Vllogofti. Atër është qujtë në duket vetije Vllogofti 82 apo 3. 83, që është 81, 82, po, bravo, bravo. Me full, jo me full shumë në atë kuptimin, jo monoton, po ka shumë shkatlitet për kastriat. Po, shumë e vërtit, po, shumë e vërtit. Po, spoku, simbolikisht, e morëm pak një opinion të juin si kryetar, shka i avlen të krenuat, jo vetëm Ferizaj, po të fkërgënuat gjitha trevat shqiptare me ansamblin kastriat, veçanti me festivalin, cilët e keni Kosovare të mujë. Që është i veçantë. I veçantë, Kosovare e është këndon. Festival ku defilojnë vetëm vajza e gra. Po, vetëm qashtë, po, vetëm e, po, është unë nuk kam ndigjur tash, në i festival tjetër që... Jo, nuk ka, akordet e Kosovës kanë qenë, po kanë qenë... Jo, aty edhe burat kanë marë pjesë, po... Bura, ka posë fmi, agjini, po... Ka posë zhonërët ndryshme. Zhonërët ndryshme. I vetëmi ka qenë karakteristikë. Po, në aspekt popullor, po... Ka qenë për emancipimin edhe të femës. Po, qëllimi festivali ka qenë mi nxjerr vajzat e reja prej zonave të thella rurale, nështë, mi nxjerr në skenë dhe me shpreh talentin e tyne. Që shpyr shkojnë punë tash, prof? Mirë, mirë, puna shkon qështë i grash. Ashtë e vërtet. A mund po mohni në forcat juve, se kjo aktivitet dënë për kushtim të madhë, angazhim të madhë, po dënë edhe onë financiare në atë kuptimin jo rruga, e sen, po spoku, për mirë bajtën e ansamblit, gardaroba, instrumentet, ato ultimet. Është shumë e vërtet, nuk është e kolajshme. Nuk është e kolajshme. Është vështirë me, mos të dhe me mbijetu. Se në fakt ansambli jonë ka pas kohëna kur ka shkëllqy. Shumë e vërtet. Se kanë qenë kohëra, ta si soj që ka pas mundësi, është ndihmu. Ka pas kohëra kur është majtë vetëm me entuziasmin e këtyne trimave, e trimneshave këtu që janë prezent, se këtu ka antarë që janë më shumë se 40 vjetë antarë të. Edhe pa ja huqë asniherë kanë kontribu për ansamblin, sigurisht, me vetë dëshirë, me vetë sakrificë. Pa një interes, pa asni, pa asni interes të sakrifiku kohën e tyne, kanë ardhë dhe i kanë shërby ansamblit. Më ndenjë ka pas e raste kur kemi pas veshje, kemi qenë dveshën, ka pas e raste kur kemi pas e jemi gjithë, kemi moro ha veshje prej ansambleve tjera, që do të mi falenderu pa tjetër se gjithmonë na kanë dalin këra. Edhe na me sa kemi mujti kemi dalin këra dhe qëto në forma bashkëpunimi kemi mbijetu. Kove të fundit tash me këto veshje të bukra që po i shifni, na ka ndihmu komuna e Ferizajt për me vesh ansamblin. Kjo ka ndodhë në një rast kur ne kemi dalë në një shfaqje, jo të veshën njësa i pak si lera-lora. Reflekton ajo. Emni i madhë, nëmi shumë i madhë. Qashtu. Në patën lonë pak si mazdore, në patën arru, mirë po, do të me kuptu që edhe ata kanë prioritetet tjera. Normal është. Kultura, halan nuk është një kohë kur kultura ka me qenë e privilegjume, kur kultura ka mu mbajt mirë, ose kanë mu kujdes njerës për qithë të artista, këto cilë tashon e sakrifikojnë kohën e tyne, për me ardhe dhe me shkëllqy namin e ansamblit. Do të me shumë kujdes mu, bo, për na asë njerë nuk imi dorëzu. Vullnetin zbën me hup, moshgjë zbën moshgjë. Nuk ka hup asë njerë, gjithmonë kemi dalë mirë, gjithmonë kemi marë pjesë në për festivale, jemi shpërblybe, me qmimet më të mira. Bravo, këtu deshta me dalë pak. Kur pëtët për në fillim atërë, e përmendëm për vjetorin e Skënderbeut. Skënderbeut, po, qashtu. Në atë ko, dhe me thonë, më njerë mas disa vjaqë, mas i kishte fillu dhe Kosovara këndon, në 79 nuk patën përmirësu pak mardhonjet me shtetin shqiptar, edhe kastriotet kanë qenë ata që për herë të parë kanë shku edhe e kanë prezentu folklorin kosovar në për disa qytete. Kanë qenë në Shkodër, në Kruj, në Elbasan, në Vlorë, duket në Tiranë, po se po. 15 ditë atë. Ka qenë një turne e fuqishme edhe e kanë prezentu mas mirë, mas mirë, po. Mas mirë, po.
Ka pas turnira tjera që kanë dalë edhe në për Evropë, në diasporë, kanë qenë në Belgjikë, kanë qenë në Suedi, kanë qenë në Francë, kanë qenë në... Po flasë për gjeneratat para po, mirë. Historiku, kjo është historiku i gjeneratat pise, po, është themelu apo formu? Kohëve të viteve të 90-ta kemi pas shumë shtirësi, kemi pas pengesa që e përmendëm edhe maherët, nuk ka qenë kolaj me dalë ne me emrin e kastriotëve, edhe me flamurin kuqezi. Kuqezi, jo, vabë. Ja qenë jo. Kuqe, mirë po ne e kemi majtë naltë e manaltë gjithmonë. Pasulli ka një kokër dhe në hongra. Po, vetëm mës me i harru. Jo, asti. Mës me i harru se njerës të vërtet, shqiptarë të vërtet, kanë punun gjitha etapat e ndryshme, të kohën e ndryshme, ashtë sa kanë mujë, sa kanë pas mundësi rrethonat. Shumë e vërtet, kur thatë për përkrahjet, ndeshtave me shtu që kove të fundit, ne kemi mit pak si pa konak, jemi pa lokal, ku i bëjmë provat mirë, po prap jemi gjindë, se ansamblin nuk e bën lokali, ose ambientit, se ka plot qytete tjera që i kanë kushtet shumë të mira, i kanë salat, po, i kanë objektet, i kanë po s'kanë instrumentista, s'kanë artista, s'kanë njerëz. Na njerëz t'i kemi, ansamblin e kemi. Kanë erë bukën edhe ndorë, dhëtë me hongërë. E, po, për me emri suksesin. Sala është u regullu, na kanë premtu që se shpejt i kanë më nevonë lokalit tonë. Vindit mirë. Ja, therëm përshpresoj që... A keni kryetarin e mirë, vindit mirë. Keni kryetarin gjithmonë. Kërkesat e kryetarit janë që ansambli më ngrit nalt e manalt. Bravo, bravo. Me kushtet që janë, thash, na kanë ble këto veshje, na kanë ndihmu me shku në një festival. Rukëtimin ato gjonë. Po, na kanë mështet në rrugë, na kanë mështet me projekte që janë modeste, po që njeve na krynë shumë punë. Punë ju kanë kryu. Edhe këta, thash, këta trima, jo rasisht se këta janë artista, po janë edhe trima e trimnesha. Bravo. Me shumë kujdes i shfrytëzojnë edhe i hargjojnë ato pak mjete që në ndahën. Bravo. Janë fantastik, mu vjen shumë kesh që nuk mundemi, nuk ka mundësi ma shumë se buxheti komunal a që lejon. Shumë e vërtet. Po me shpresë se vinë ditë matë mija, me shpresë se kur t'jemi na tu, tash jemi konsolidu veç për medalë sa ma shpesh në përshfaqje, kur t'paracitemi ma shpesh në përshfaqje, njështë në shohin edhe njështë e mirë, vullnet mirë, afrohën e në gjithmonë. Shumë e vërtet. Si që në kanë gjithmonë. Puna i sjellë, sukseset i sjellën edhe tjera gjona. Shumë. Më staharoj me kemë një mik i cili në ndëran dhe në ndihmon me firmen Balkan Food në Gjermani, në Austri. Ashtë nga Deçoni, apo nga Pozhari Deçonit, është Bajram Aslanaj, cili në përshëndet me shumë se vullnetarisht është lajmëru që të na sponsorizon për emisionet tona edhe në mjesë mi gjallë, dyqysh prof, në atë kuptimin, spoko simbolikisht. Zoti ja ushtot, faleminderit shumë. Mus, shka po na thu mas kryetarit, po, si u dhe herë si ansamblit të seksionit folklorit. Isha ndërlidhen kastriotët mas formimit seksionit vallës edhe popullorës, seksioni grupit folklorit u formu 1979. Po, 79, mas një kuëm, një periude, don prej 67-ës, një periude. Se u formu don orkestra populore me solist, 73-ën formimi i valleve, don i seksionit valtarve, kurse në 79-ën grupi i folklorit. Unë jam antor prej viteve 80-a, në gjemë. Ani mirë. Vitet e të lejta ka bo bom, ka pos shumë antarë, edhe fillum me aktivitete kulturore, po mui me cek donë festivalin revista e folklorit Burimbor Glogufti 83, ku kemi performu me si orkestrë edhe komplet me solist, një ndërtu ishte edhe Fetia, ishte Sadik Krasnici, Farije Krasnici donë, tonë shtimës donë, du të mi përshëndit ma si jemi dhe. Në zonën, në në komunën e shtimës, i përshëndes shumë kanë dhonë, ka pos shumë antarët kastriotëve. Antarët kastriotëve që janë shtim janë, që edhe një kryetor ish shtimës, do në Banushi Miri, ka qenë kryetor, janë somlit kastriotëve 10 vite. Dhe atë do të në përshëndet se ka kontribu me kamarë profesori Banushi Miri. Kërpallet gjithve që ish mujna... Që Emil Hysaj e Emin Hysaj indiri
Bekim Zeqa, Sabri Demiri, Farije Krasniqi, Sadik Krasniqi, donë gjithë shtim janë kanë donë kontribut për ansambli donë, si në mos seksionin e folklorit. Folklorit, bravo, man, mirë shumë. Kemi morë pjesë 83-ën se Cika donë festivalin Gëllëgosit 83-ën, dhe fitëtia u shpërblim e vendin e porë, ne u shpërblim si matë mirtë. E te u shpërblim atërë me fitëtien, a vështë mirë njohje. Po, një farë shpërblimi kështu... si... Shikus të në rumë, ta janë bashkërt. I ka bashku kultura, po i ka bashku... është interesant... Është një me i pytë se ku janë lidhë, ku janë taku... Po, drejtën me të shkëndijat e para... Qatë të deshda me vetë... Gjemaj, është interesant që këto jemi familje modhe bashkërtore. Apua? Nuk jemi veç unë fetija. Apua? Këto kemë partner që... Kem plot, jem një familje modhe që në ka bashku... Në ka martu hajtin kastriot. Në ka bashku ensembli. Si pijem vëzi pi vojzave. Është kultura i bashkën njërë të smiri. Po, është e vërtet se prej fillimit, kur ka fillu ensembli, është njës prej aty në dashamirëve të artit, të cilët nuk kanë bo thirje për me pranuan të artri, po mas pari i kanë afru vojzat e veta, nuset e veta, familjen e vetë, motrat e veta, tezët, e mandej janë afru të tjerë, se atër ka qenë koha e emancipimin të asisoj që fështirë kanë dojnë vajzat prej shpije me shku në ansambël, me bo prova, me plu, ju e të një mamirë. Të ato, po s'kishin faj, se koha ka qenë, rrëthonat e në konë që asisojt, kushtet e jetës. Po, është e mira që në ansambëlin tonë, kur nuk ka pas asë një skandal, gjithmonë janë konë rridja të lirë, më u shprej, deri sa edhe me i shprej edhe simpatit e tyre, me kryolin dhe dashërove, janë martu, i kanë fmit, tash edhe fmit e tyre janë në ansambël. Për momentin i kemë këtu një tre qifte, po kemë shumë... Tre qifte? Për momentin këtu, se kemë po... Me juve pa juve? Me neve dhe dy qifte, po krejt... Cëllë mëre janë? Bashortet, shumica i kanë edhe kontore. Me qëllin? E tjetëri? Tjetra? Se përri një një... Të pravi ju? Jo, unë pak ma largë, po edhe ajo është muzikon. A jenë profesion të unë, po dhe të profesion të unë, bravo. Po unë e ku morë për një ansambli tjetër e ku më prunë kastriot. A bravo. A po. Pas ke importu ti. Po. Bravo. Dhe ti, shka puna të regonë si soliste e sukseshme, cilë publiku të njef me kongën, sidomos qike bukur del në shkolla, o qashtu? Hajde të regona pak për fillimin edhe karjerën tonë, edhe si po endin vetin në këtë ansambël me bashkëshortin tanë. Ty nuk e atëri pa bashkëshorti, masanetën e ka linjë. Hajde fetije, fetije tërstena, më lejoni pak se me familjen e fetijes na jemi njofë shumë herët. Sidomos me babën e sojna të ndjerin i sufin, kanë pos tradit kongës, slakufësit. Na kemi shku të ta e nërë, po fëtia u konë të mi, nuk e kom njovë, dhe e ati që u takum në Slakos, si jamen kanë të regu. Vazhda fëtie, në bisetë ku e patë mua betin, fillimi kongës të une. Konga ime ka fillu qysh në klasën e dytë shkollës fillore. Në Ferizaj e në Slakos? Në Ferizaj. Në Ferizaj, se e një dalë. Unë kam qenë antare e grupit korit në të kohë. Kemi pas formu një grup të korit, ka mojtë zanën e dytë. Ma ndej, jam antërsu, në shkollën e mesme, jam antërsu në ansamblin në kastriotët Ferizajt. Ka nga parë, cëllat të kujtuat me kastriot që e ke kënume? Ka nga parë, ka shumë do me thonë në koncerti parë, po, kena mojtë koncerte në kuadër ditës shkollës, po, për mërgjimtare tonë, jashtat dhejut. Po në festival ka marrë pjesë në vitin 83 në revistën e folklorit burimor në Glogovcë. Edhe aty... Mirë njohjet kanë lindë. Sukses kemi pas, jo është problema si solistja ma e mirë. Po, a? Edhe kemi pashtu. Bravo, bravo. Hajde kam sjellë diplomën edhe pse ka kohë. Ani mirë. Këto janë shumë të mira. Në kohë, është da ka shpërri. Kohën asë në ndrojna, asë në ndryshojna.
që ashtu ka qenë, revista folklorit burimor Glogov Skru, po Dranas. Qëtu i kemi edhe na i kemë të shpia dhe qësim. Bravo. Me cëllën kongë të kujtuat, ka qenë e kongë burimor, apo shtu? Konga ka qenë burimore. Qike bukur dil në shkallë. Qikjo, që e përmena. Qike kongë, po. Edhe halja... Qatë kongë më së të ka shkru tekstin? E kërkojnë. Drejtën me thonë që kjo kongë ka bon që pa ndohë moli me mol, me mal. Po. Nuk ndohë në dohë, më ka kushtu dashninë. Bravo. Në metaforë. Bravo. Bravo. Këtu i tash i shpallosmi kamerat i fokusojmë, na e vazhdojmë bisedën, shka ki me thonë feti, për punën dhe angazhimin tuaj paka shumë, se do t'i morë me disa kongë tash mas bisedës, kongë t'juja. Hajde feti, vazhdojmë më abetin. Puna në ansambël shkon mirë, njërën në javë. Në javë. A ke kalumë në zhondrën popullor? A ma pjesë në festivalin Kosovarja këntarë. Për darës ma kështu shkon në popullore? Jo. Jo, a? Nuk e ke praktikua? Jo. Nëse mirë. Nuk e ndrej zhondrë. Jo, a? Bravo, bravo. Jeta e kulturës është e mirë, po tash popullore a bun një loj pa ka shumë biznisi edhe folklore, kombjornën, të rapsat, po, unë e pyta pa qëllim në atë kuptime, se edhe është kulturë, edhe ndarës ma është kulturë, edhe ndarës ma është traditë. Musë, që të vajzën ma tre, antarën ma tre, sa vjeqë? 13 vjeqare. Emnin, edhe mbi emnin? Daursa Supi. Laursa? Apo në tregon a gjithë që të ofër tyje, shka të boni për shtypje që je inkuadruetin në folklore? Këtë zhondre në folklorit? Po, une... Dalova si ma e reja. Jam, fakte, dhe më thonë të pjesa folklorike ansambret kastriotëve, unë jam për momentin ma e reja, 12 vjeqare. Këtë ansambël, unë marrë pjesë që 2 vjetë, dhe më thonë për vitit 2020, ku kam qënë dhe djeqa. Ajo që më ka shtu mu më marrë me muzikën folklorike, është, me thonë drejtën, lunë rol për edhe dashuria për Adeon. Për shkak se tash që unë shë plot njerëz të moshësime, por edhe më të rinë se onë, nëse më të mdhenjë, që janë fokusu ma shumë të muzika moderna. Gjë kjo që së është të keqë, ama kam fillu edhe me harru me një farë mënyre, dhe me thonë rënjë tona muzikora. Sa vjet i kibosit? 12. Ja, la si kitë më. Me vjetë. Me nani. Po të falenderoj shumë, po të marrë mësysh. Vitin e kalum, kemi morë pjesë rapsundinë shqiptare e Daursën, edhe kjo është problemi, mirë njoje, e qenë shumë atraktive, ka përvëmu shumë mirë, shumë e sukseshme. Komplimente, fjalë të mira, bravo. Faleminderit. Edhe për familjen tonë, bravo. E këpas ke një talent dhe një oratori, mrekullueshme. E kje edhe një antare që tu, nëse bënë me ardhen, nuk ko lidhje, me në lezu pak shka ka përgadit edhe përshkujmë të kongët. Ju përshëndes të gjithë, falinderit për ftesën. Falinderit juve, falinderit juve. Gjithashtu është një privilegj i madhë, sepse folklori përbën pjesën më të bukur dhe më të pasur të historisë komtare normalisht. Dhe besoj se kënga Shqipe folklori, e kam bajt gjallë këtë popullë, sidomos kullët dhe udat. Emën bëjamen, prezentav me emën me bëjamen se harrova. Bedri e Shumulli, një kështë jam edhe mësi më dhanë se gjuhës Shqipe. Bravo. Disha të potencoj edhe këtë se në misin tonë ka dhe mësi më dhanës tjerë, që në fakt ne edukujmë breza, arsimojmë breza, por një kështë mundojmë i ta kultivojmë ende folklorin tonë. Bravo, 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 falemderit shumë. To në ansambël, si moli me borë, ansambli kastriot, me full një avdit kjene shko me full, pjallom radhen kongës nga rapsodet dhe rapsodet përgjësi, dje me vojza po gra burra, kastriotet me kongë që të dalë përgjësit shumë mësë, falemderit për njëre, edhe të shëpëni radhen, dhe gjithë në posë, është,
tani me prezentu gjithë po valoj. Prezentuar me kom, e lëm me kom. Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma në një shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani, tek një qendër vetëm produkte vendore shqiptare. Balkan Food for You me pranar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani.
Yeah.
Dini dini halde,
Para se ta përfundojmë emisionin, dua ta falenderojmë edhe njerë sponsorin ton, Balkan Food, me pronar Bajram Aslanaj, i cili eksporton produkte ushqimore dhe pije nga Kosova, për t'i ofru bashkëvendasve ton, bashkëdhetarve në Gjermani, në Austrië dhe shumë vene të Evropës, për t'u asil aromen e vendlindjes. Faleminderit shumë, një dashamirë dhe i folklorit edhe kulturës shqiptare. Faleminderit edhe njëherë Bajram Aslanaj. Shikues të nderuar, në tingujt të sharkinjës, qiftelisë dhe shumë instrumenteve tjera të antarëve, ekzekutuesve të antarëve, shoqërisë kulturo-artistike apo të ansamblit Kastriotin nga Ferizaj, nuk është lehtë me u nda prej kësaj atmosfere, por njëkohësisht jam të lumtur që shikuesve tonë ju dhurojmë jo sa do pak, po një bagazh bajegi të mirë edhe bajegi të madhë të kongëve dhe të kultivimit tyne, si nga burrat, si nga gratë, si nga vajzat, si nga djemë dhe gjithë tjertë. Faleminderit edhe një herë musë për ofrimin e programit dhe për cilësinë e ju, cilë t'ju fëtë shikuesve tonë. Faleminderit edhe juve, respekt, jemi gjithë herë për të bashkëpunën e juve. Faleminderit shumë. Radio Televizionin Festina, falenderoj edhe Dajan Abdullah Musliu dhe unë që ne. Po, zotin e Odës, faleminderit Abdullah shumë. Dhe gjithë fantorët e ansamblit, ata që nuk janë, i përshëndes. Shumë faleminderit. Edhe njëherë faleminderit edhe kryetarit të ansamblit Kastriotëve, profesorit Astrid Mustafa, i cili na dha një historik të ansamblit. Pra, gjithë ansamblit, onën bon, ne jemi në gjendje të vizitojmë mundësi tona, kontaktojmë me televizionin me neve, sepse ka vlera gjithëherë në ansamble tonë edhe shoqëritë kulturo-artistike, edhe në Oda, edhe çdo punë që ka flitet edhe thuhet shqiptare. Faleminderit shumë shikues të nderuar. Balkan Food for You,
Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Promoplast. Dyerdhe dritare PVC me kualitet të lartë, të cila ndalojnë zhurmën dhe ruajnë temperaturën konstante. Hapja dhe mbyllja në mënyrë perfekte. Roletat aluminit me ngjyra të ndryshme, të cilat mund të hapen dhe të mbyllen me një pull të vetme dhe pa zhurmë. Gjam i cili të ngrohë shtëpinë dhe nuk lëtë ftoftin të dëpërtoj në ambientin tuaj. Ne prodhojmë ngrohtësi. Promoplast.